Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi bashk edhe këtë pasditë me emisionin Imazh në RTK. Sot do të flasim për suksesin dhe rrezikun e sporteve ekstreme. Padyshim të ftuarit në studio janë ballafaquar me të dyja anët e këtij sporti, por që njihen si ndër dy alpinistët më të suksesshëm shqiptar, duke arritur rekord pas rekordi. Mrika Nikçi, bashkë me baban e saj Arjanitin, kanë arritur të ngjiten në kulmin e botës. Ata kanë arritur të përfundojnë ngjitjen në Everest. Dhe i kemi të ftuar bashkë në studio zotëri Arjanit Nikçin dhe Mrika Nikçin, janë babë dhe bi. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Knaçi të ju kemi në studio, sepse do të flasim për rrezikun e sporteve ekstreme dhe kush më mirë se ju do të mund të na rrëfej për këtë pjesë. Unë do doja që këtë bisedë ta nisim bashkë me suksesin më të madh tuaj në ngjitje në majën më të lartë të botës në Everest, gjë që ishte edhe synimi juaj. Unë fillimisht do doja t'ju uroj. Faleminderit shumë. Që të dyve dhe që padyshim këtë ekspedite kanë përcjellur edhe vështërsitë e veta dhe rreziku në për cilin keni kaluar. Unë do doja ta nis këtë bisedë me rrëfimin për Everestin. Rrëfimin për Everestin. Flet Mrika se ka përjetu. Unë mendoj që unë dhe babi të dytë Everestin e kemi përjetu ndryshe. Ndryshe e kom përjetu, ndryshe babi. Unë e kom përjetu ndryshe ndërsa për shkak moshës, ma e re dhe dytë kem pas përgjithësi, babi më ka pas mu përgjithësi ndërsa dhe ka përjetu pak ma të frekshëm. Unë e muj me thonë që edhe e kom pas babi. Ka qenë një përgjithësi, po e reciproke, dy anshme. Everesti ka qenë një ndër bjeshtë ma sfiduse, ma të mdhajat, ma të frekshme dhe ma të bukra që unë e kom gjindë një herë në jetën time. Edhe besoj që qatë djenë cilin unë e kom anë Everest, nuk ka maja pas një pjesë tjetër që kom në gjitë në të ardhmen edhe planet e të ardhmes. Për shkak se pavarësisht gjithat mirave që i kemi kalu, bukurive që i kemi po dhe çdo gjë që ka ndodhur në Everest, kanë qenë edhe disa, do të thonë, jo të mira, pak ma të këqija nëse muj me thonë, disa rreziqe dhe disa momente ku të kanë bo me pyet veten pse jo mardhën e këto, çka po lypjon e këto. Por që Everesti ka qenë synimi juaj, Mrika, apo jo? Ka qenë synimi prej fillimit. Për të pasur krah bien, në momente të tilla, zotëri Arjanit, një rrezikshmëri për cilën besoj që do të na flisni tani, krahas pasionit dhe synimit është edhe përgjegjësi për juve si prind. Cilat kanë qenë ato rrezikshmëritë më të mëdha përgjatë kësaj ekspedite? Po ne kur kemi fillu do thot me këtë projektin Mrika Summit, ka qenë qëllimi për me ngjit në 7 majët më të larta të 7 kontinenteve. Njëra prej tyre kuptohet është edhe Everesti, cila është maja më e lartë në kontinentin e Azisë. Në ekspeditë je i përcjellur me shumë gjëra të cilat ndërthuren njëra me tjetrën. Në rastin konkret, për shembull, përgjegjësia ime ka qenë se kemi qenë së bashku me Mriken, e cila është 17 vjeçare. Për mu ka qenë një përgjithësi se si prind. Shumë njerëz kanë dyshu, më kanë kritiku pse po shkon, pse po ndërmerr këtë veprim. Ka pas raste të tilla kur njerëz më kanë thonë çka ta merr mendja nëse të vdes vajza përpara, si do me vepru, do të thotë kanë qenë njerëz me qëndrime pesimiste. Mirë po, e rëndësishme është që unë besoj shumë në Mriken, edhe tash ne jemi një ekip që shumë mirë funksionon njëri me tjetrin, do të thonë një ballafaqur në situata shumë vështira, në situata të rrezikshme, edhe kemi ditë njëri tjetrin ta kemi krah për me i te kalu. Kom hy në këtë projekt për faktin se Mrika ka pas dëshirë. Mrika është një person që e do natyrën shumë, është sportiste, ka qëndrueshmëri të madhe psiqike edhe fizike. Edhe ajo ka qenë që mu ka bo për me shty dhe me përkrah. Se kuptohet njëri mundet me pas një fëmija, këndo qoftë nëse e shet që për me ju në këto avantura kërkohen organizimet më dha, mjete financiare, përgatitje fizike, dhe të gjitha janë së bashku. Është sport ekstrem, edhe pa dyshim si mundesh me, vazhdimisht duhesh me kalkulu dhe me llogarit që mundet me përfundu me tragjedi. Shembull në ekspeditën e fundit që kemi pas, që kemi përmbyll projektin, është maja që e kemi nënvlerësu mas shumëti.
Po mendojmë në vlerësu se kemi mendu që bëhet gjatë ditës ajo. Është maja ma teknike, në Indonezi, Karstens piramid, mirë po ka qenë maja që dyrt gati kemi përfundu, dyrt kemi qenë në asaj situate që kemi mujt me vdek. Pa dyshim që unë do të flasë tutje për të marrë nga përvoja juaj në këto ngjitje, por do të ndjekim një kronik, base veç po flasim për sportet ekstreme të cilat zhvillohen në botë, e disa prej të cilave kanë filluar të zhvillohen edhe tek ne. Një ndër ta është edhe alpinisti, pra alpinistët nga Kosova deri tashmë kanë treguar mjaft suksese. Ata kanë ngjitur majat shumë të njohura dhe njëherë shumë të rrezikshme, pra kemi edhe mysafirët në studio ku do të flasim akoma për përvojat e tyre, por ta ndjekim kronikën. Si shumë sporte, edhe alpinizmi ka edhe fillet e tij në vendin tonë. Gjithçka ka filluar me ecje të gjata në vende atraktive, e kjo gjë është intensifikuar me kalimin e kohës. Që nga viti 2014 është shtuar numri i organizatave të cilat organizojnë udhëtime malore në Kosovë, siç është shtuar vazhdimisht edhe numri i alpinistëve që po i bashkohen ekskursioneve. Disa nga alpinistët e vendit tonë kanë arritur edhe mjaft suksese në këtë sport, duke ngjitur maja të njohura, të cilat po ashtu janë shumë të rrezikshme. Pavarësisht rrezikut që përbën në vete ngjitja në maja të ndryshme, dëshira dhe pasioni po i nxit këta alpinistë që të mos ndalen. Një emër shumë i njohur në këtë sport është Uta Ibrahimi, e cila deri tani ka treguar mjaft suksese, edhe pse siç thot ajo, është paragjykuar pasi është femër. Sipas saj, edhe pse maja e Everestit shihet si fundi i suksesit të një alpinisti, ajo një gjë të tillë e ka arritur shumë shpejt. Deri në vitin 2023, ajo synon me ngjit 14 majat më të larta të botës, pasi një gjë të tillë nuk e ka bërë asnjë njeri në Ballkan. Megjithatë, ky shtim i popularitetit sjell edhe një kosto të lartë personale. Së fundi Uta është lënduar në pjesën e këmbës, teksa po ngjitej në malin e Ragamit në parkun kombëtar të Valbonës. Për sportet e tjera, pasojat janë edhe më dramatike, siç është e dukshme nga numri gjithnjë më i madh i vdekjeve që lidhen me sportet ekstreme. Por ata që zgjedhin këto sporte janë të vëdijshëm për rreziqet. Do qëm kështu kronikën e përgatitur nga kolegja Ganimete Baliu Kurtishaj dhe pa një alpiniste tjetër e cila realisht është ballafaquar me rrezikun, madje edhe me lëndimet. Si sport ekstrem do t'ju kthejmë prapa në kohë zotëri Arianit për të vazhduar pastaj dhe për të folur për ngjitjet e ndryshme të cilat i keni realizuar, por më intereson të di nga këndvështrimi juaj se kur ka nisur të zhvillohet ky sport në vendin tonë dhe të merr përmasa të tilla, përmasa të mëdha të interesimit dhe synime të mëdha nga sportistët tanë, madje siç jeni ju. Unë po ndërlidhna pak edhe me rastin e Utës. Para se të vim këtu, ishim te Uta me vizitu në spital se është operu mbra. Edhe e ka lëndu shputën e komës, ka qenë lëndim i rëndë dhe është dashur gjithsesi me qenë operimi. Dhe është interesant, ishte Uta, isha unë bisedoja edhe në prindët e Utës. Edhe baba i Utës vazhdimisht mendoj për neve me na largun nga biseda, e na bisedojshim si që shërohet ajo, cilën maja po shkojmë bashkë tash. Se mutën e kemi Utët mike të shtëpisë edhe vazhdimisht jemi. Uta është një prej bishkatarëve më të suksesshme, mund të them padyshim më të suksesshme, nga se i kanë gjitë 5 maje të përmbi 8000 metra. Është ajo bishkatare e cila e ka përkrahur Amerikën, shumë edhe e ka shpreh, do të thotë atë ka qenë shumë e rëndësishme të Amerika si motivim. Se në bishkatari kërkohet, si çdo kund tjetër, kërkohet ta ketë një përkrahje. Pyetja ishte kur ka filluar. Po, tek një zhvillim më masiv i sporteve ekstreme, siç është alpinizmi në vendin tonë, madje me përmasa të synimeve të tilla.
Ne si Kosovarë, njëjtë edhe shqiptarët e Shqipërisë, jemi të privilegjuar me bjeshtë cilat i kemi. Për shembull, në Pej, shoqata Gjeravica është themeluar në vitin 1928, do thotë është një traditë e peshkatarisë, mirë po alpinizmi kryesisht ka pasur ngjitje edhe në periudhën e para luftës, mirë po në periudhën e pas luftës, alpinizmi ka filluar zhvillohet më të madhe, kryesisht ka filluar me ngjitjet në majët e ndryshme në Ballkan, mandej rriten apetiten, rriten ambicjet dhe Alpet e famshme janë afër, edhe kur ka filluar dalja në Himalaje, do thotë përpara ka qenë si një diçka e pa imagjinueshme me ngjit në Everest. Mirë, por tash gjitha janë realizuar, kanë ndiku shumë mjetet teknike, informacionin nëpërmes rrjeteve sociale, mënyra e trajningut është ndryshe, do të thotë ushtrimet janë ndryshe, edhe gjitha ato e kanë bërë. Rrjetet sociale kanë ndiku shumë, rrjedha e jetës, do të thotë ngarkesat e mëdha njerëzit e gjejnë atë relaksin në bjeshk, edhe ashtu rritet apetiti. Është interesant, kur fillon me dalë në bjeshk, kur fillon me ecë, është një magji që tërhek, e din që është rrezik, e din edhe është shumë interesant që gjithë bjeshkatarët, sidomos alpinistat në do thotë majet e ndryshme, bisedat kryesore fliten për tragjeditë. Dhe për rrezikun. Për rreziqet. Askush nuk flet për ka qenë kjo mirë, ka qenë mirë. Ky ka vdek këtu, ky është rrezu këtu, edhe ti nesër duhesh me kalu edhe shkon pa kurrë problemi. Ashtu je i bindur. Mrika, sa të ka ndihmuar përkrahja e babait të cilin e ki gjithmonë pranë? Padyshim që ti e ke pasion, alpinizmin dhe ngjitjet, duke ditur ndoshta dhe duke biseduar gjatë gjithë kohës për rreziqet e mundshme, por të ndihmon duke pasur krah babain? Unë përkrahja e babit ka luajt një rol, përkrahja e gjithë njerëzve në përgjithësi ka pas rol të rëndësishëm, por përkrahja e babit ka qenë diçka shumë e madhe për shkak se e kom pas afër, edhe ka qenë një njeri që mas shumë t'ju e dua dhe kom besim taj. Edhe ka pas momente, do më thonë bjesh, kur kom fillu pak me u mërzit ose me ndodhë diçka dhe babi gjithmonë ka qenë aty me abu, hajde Mrika, hajde se mundesh, e dijone që ti mundesh, kom besim të te, më sundal. Edhe qaja mu ka bu mu shty që me vazhdu ende ma shumë. Po përgjithsi, gjdo sport, gjdo fush tjetës, nëse një njeri e merr një qëllim, e arrit diçka, është mirë me i përkrah se cili njeri. Synim i Mrikës dhe i juaj në të njëjtën kohë, madje duke motivuar si që e tha edhe Mrika zotri Arjanit, përgjatë këtyre ngjitjeve realisht me çfarë më shumë ti ballafaqoheni, cili është ai rreziku më i madh i mundshëm i cili mund të paraqitet? Po, në alpinizëm dhe në bjeshkatari, çdo gjë është e paparashikueshme. Do thotë uta i kanë gjitë 5 majet më të larta, 8.000 metrëshe, edhe është lëndu në Shqipëri, do thotë, është lëndu edhe vazhdimisht, kryesisht shumica alpinistëve kanë vdek në vende që nuk e kanë paramenduar që munden aty mu lëndu. Ne varësisht prej majës kryesisht ballafaqohesh me kushtet ekstreme, do thotë si kushtet ekstreme të ftohtit, peshat e randa edhe ecja në për kreshta, do të thotë në kreshta ku është pjesë të ngushta, dhe duhet të ecet vazhdimisht me dereze, me kthetra, edhe pjesët e akut ku mund të shas. Gjithashtu të rrezikshme janë edhe pjesë shkambore, ku duhet bëhet ngjitja teknike. Ajo është rrezikshme si të rasti utës mund të shemen gurë të ndryshëm, edhe lëndohet, apo për shembull gjatë ngjitjes shkel një gurë që ty s'ta merr mendja që lëviz, edhe ai gurë lëviz, edhe tash kur vjen ai gurë, ai e lëndon alpinistin që është pas juve 100%. Kjo është arsyeja edhe që qiten, po mendoj vendosen helmetet. Helmetet te këto raste kryesisht uta ka pas fat shumë, se kryesisht përfundon ja me vdekje, jam për shembull nëse ka goditje në kokë, apo me lëndime të rënda, paraplegji, lëndime të boshtit kurrizor dhe si do të qoftë. Jemi ballafaquar, Mrika mund të tregoj për shembull rastin e Everest, si vjet Everesti ka qenë. Po, do doja pikërisht ta pyes për Everestin. Mund ta tregoj se Everesti si vjet ka qenë shumë tragjik, konsiderohet një prej viteve më tragjike, ka qenë 12 vdekur.
Edhe Mrika mund të flasë prakë se vetë ka kalu në për... Pa dyshim që do donim edhe Mrikën ta dëgjojmë për të na treguar për rrezikshmërinë e ngjitjes në Everest, Mrika. Rrezikshmëritë në Everest janë të shumta dhe të vinë në mënyrat të natyrave të ndryshme. Ka dikush që mundet për shkak të altësisë, nuk e përballon trupi i vet mirë edhe nëse ka oksigjenin, nuk e përballon trupi, është i ftohtë, ndoshta mundesh me shit edhe me ra shumë poshtë, 200-300 metra dhe me vdek, dhe më thonë pasojat janë të mënyrave të ndryshme. Everesti këtë vetë, para se me unë gjitë në Everest, unë kom pa filmat ndryshëm, lidhje me Everestin, dokumentarë dhe kom ledzu shkrime, po si këtë vetë ka qenë, dhe më thonë, është shënu si një fajloj rekordi i vdekshmërisë dhe për këtë arsye ka ndiku në ndërimin e rregullave për njerëz që dojnë me unë gjitë në Everest. Dhe më thonë, në vitin 2020, se cili njeri mundet me unis me shku në Everest, po për me arrit edhe me u kthysh ndoshta mirë, nuk jo gjithë koshe e banë, dhe më thonë. Dhe më thonë për se kalova nga tema në temë, për me ngjitë Everestin në vitin e ardhshëm, duhet me pas përvojë të madhe në bjeshk me lartësi mbi 6.000 metra, duhet me pas përvojë ngjitje teknike, alpine, dhe jo me shku veç pasi që është Everest, po shkojmë. Do të thotë janë këto kriteret, zotëri Arjanit, që duhet përmbushur tutje për të eskaluar rrezikshmërinë e mundshme. Duhet një përgatitje e tillë dhe realisht si përgatiteni ju para se të merrni iniciativat për ekspeditat? Po, ne projektin cilin ne kemi realizu, zakonisht parashihet që të realizohet 5 deri në 10 vite. Ne kemi realizu për 8 muaj, do thotë i kemi ngjitë këto muaje në mënyrë shumë shpejt. Kemi ushtru, kuptohet më herët, mirë por kur kemi fillu me realizimin e muajeve, ne kemi qenë kondicion nga se kemi qenë vazhdimisht aktiv, çdo ditë. Edhe ushtrimet kryesisht, unë dhe Mrika i bajmë me çanta të rënda. Ne jetojmë peje dhe jemi të privilegjuar se i kemi bjesht afër. Çanta të rënda edhe ushtrojmë për kardio, ushtrojmë në bicikleta spinning ashtu si tiret. Ndërsa me çanta është shumë pozitive se ndikon në forcimin e këmbëve dhe muskujve të barkut edhe shpindet, të cilat janë shumë të rëndësishëm për alpinizëm, ndërsa kardio është rëndësishëm për punimin sa më të mirë të mushkënive nga se për atë arsye. Atëherë ne do të ndjekim edhe një storje të përgatitur nga kolegja ime Edita, ku çdo vit me qindra alpinist nga e gjithë bota përpiqen të arrijnë majën e malit Everest, por jo të gjithë nga ta arrijnë të përfundojnë me sukses këtë ngjitje. Të përcjellim një material të përgatitur pikërisht për sfidat e ngjitjes në majën më të lartë në botë. Për të ngjitur në majë të maleve me borë akullnaja është një mision shumë i vështirë. Duhet të jesh më shumë se trim për t'ja mësyer atyre lartësive. Maja e malit Everest, maja më e lartë në botë, ka një lartësi prej 8.848 metra. Të arrish të ngjitesh në këtë majë është arritja më e madhe për secilin alpinist. Njerëzit kanë filluar të përpiqen të ngjiten në Everest që nga viti 1922. Me qindra alpinist nga e gjithë bota përpiqen të arrijnë këtë majë çdo vit. Fatkeqësisht, jo shumë prej tyre arrin të përfundojnë këtë synim me sukses. Sezoni i ngjitjes në Everest zgjat vetëm disa javë. Në lartësi të mëdha si kjo e malit Everest, çdo frym përmban vetëm 1/3 në oksigjenit të gjetur në nivelin e detit, që do të thotë se shumica e njerëzve mund të kalojnë vetëm disa minuta në majë të malit, pa furnizim me shtesë të oksigjenit, përpara se të bëhet e patolerueshme. Alpinistët kanë vështirësi të shumta, duke filluar nga ngrirja e gishtave deri tek sfidat në frymëmarrje. Një gabim i vogël në ngjitje atyre mund t'ju kushtoj me jetë. Vdekje ndodhen për shumë arsye, duke filluar nga mungesa e oksigjenit gjatë ngjitjes, mbushje së mushkërive me ujë, si shkak i mungesës së oksigjenit në qarkullimin e gjakut, apo edhe bartja e lëngjeve në tru. Më shumë se 300 alpinistë kanë vdekur duke u përpjekur të arrijnë majën më të lartë të botës që nga viti 1922, kur u regjistruan edhe vdekjet e para të alpinistëve në Everest. Shumica e trupave besohet se kanë mbetur të varrosur në akullnajat apo në borë.
Derisa me 27 maj të vitit 2019, kënd ngjitje në majën e malit më të lartë në botë, e arritën kosovarja Amrika Nikçi me babajnë e saj. Me këtë rast u shënua dhe rekordi botror. Emrika u bë alpinistja më e re që ngjitet në majën më të lartë në botë. Ata po ashtu realizuan misionin e tyre, Mrika 7 Summits, ngjitja në majat më të larta të 7 kontinenteve në një periudhë prej 8 muajsh. Do qëmë edhe kronikën e përgatitur dhe si që ka cekur edhe kolegja ime Edita në storje, ju jeni alpinistja më e re e cila keni ngjitur majën më të lartë Everest Mrik. Realisht, në storje u cekën edhe disa nga sfidat me cilat ballafaqohen alpinistët gjatë ngjitjeve, siç ishte ngrirja e gishtave dhe të tjera, por unë do doja t'ju pyes gjatë kësaj ekspedite me çfarë jeni ballafaquar? Jemi ballafaquar me gjëra të ndryshme, po diçka që ka qenë ndoshta një ballafaqim shumë ndryshe prej gjitha tjerave ka qenë ndoshta me kufomat, cilat i kemi po drejt për së drejte dhe i kemi prek, kemi kalu për mbi ta, ajo ka qenë diçka pak më ndryshe. Unë dhe babi kemi po gjithsej 5 kufoma, ku në 3 prej tyne jemi duft me ull për mbi ta, për me kalu në anën tjetër. Ka pas, ku ma keqa ka qenë afër majas, ku në shtegun ku ne ecim, ka qenë një vajzë, edhe vetëm ka qenë e shtrime edhe e vdekun. Ajo, unë, si që kemi folë dhe kemi bisedu, ajo ka vdek për hipotermisë, për shkak se janë shqiquk, dhe me thonë ka qenë e zhveshur, dozat e hekme në lartësi 8 metrësha, ku temperaturat janë -20 e kështu. Ne të ajo jemi duft me kapër dore, me marë siguri, safety ose karabinen, edhe me qitë në anën tjetër, edhe me shkel, me ka përcuj për mbi ta, për me kalu në anën tjetër, ku ajo ka qenë jo ndjenjë shumë e mirë, jo shumë e mirë, po e mirë fare, po që jemi duft me pregadit vetën që nuk është kur gjë e që dhe do të me vazhdu me bo majnë edhe me u këthy të shpia, për shkak se një alpinistat në përgjithësi thojmë, maja nuk është kur arrin maje, majën ti e ki bo kur kthejesh poshtë në base camp, ose kthejesh te familja jote ku ata të presin. Në më thonë këto kanë qenë ballafaqimet që më të vështira, ndoshta. Ballafaqohet njëri edhe me e cekë edhe në mision, dhe thotë me ngrirjen e ekstremiteteve, gishtave të konve apo durve, edhe të hundës. Për shembull, kur kemi qenë në Antarktik, Mrika ka qenë një situatë shumë të keqe, pse në arthin durt, edhe pjesë endë periferike të gjakut për një moment nuk funksionojnë, për shkak se ngrihen. Edhe tash ne mendojmë që në rregull është me dorë, kur heket dorza, nëse gishtat marrin një formë tjetër, një ngjyrë tjetër, atëherë vetëm ka filluar nekroz, do të thotë edhe humpin endë periferike bllokohen edhe lirisht mund ta amputosh gishtin. Për shembull, Mrika ka pas problem me hund, e ka vrejt, ka qenë një sluhi brutale në Antarktik, ka qenë për mu një prej momente më të vështira që kemi kaluar gjatë ekspeditave. Antarktiku për dini është kontinenti i akullt, dhe ka qenë shtuhi ftoft edhe e fatje e ka vrejt ai guida kryesore në bazë ngjyrës, se vetëm bazë ngjyrës mundesh me vrejt. Mrika ka qenë të ndihmu një shoqës tonë, dhe ju ka hek maska, nuk e ka vrejt, ju ka hek maska dhe ka marrë ngjyrë të kuqe hunda. Edhe ai për njerë e ka fut në tent, edhe mandej aty kishte ndruar edhe 5 minuta lirisht është e çdasht mja amputu hundën, mja prish këtë bukuri. Po flasim për sfidat dhe rrezikshmërinë realisht të këtij sporti ekstrem, zotëria Rianet, dhe për të gjitha këto detajet të cilat ne po i cekim, për gjitha këto rreziqet e mundshme, duhet ndoshta edhe një përgatitje, para përgatitje psiqike dhe për të pasur një uri të shumta të tjera se si duhet reaguar nëse ndodh kjo apo ajo? E din si, unë po e ceki një moment, po që po e ceki shpesh kohëve të fundit, ne kuptohet se para se moralizues çdo ngjitje, i analizojmë ato maje, i analizojmë përvojat e njerëzve të cilët i kanë realizuar atë ngjitje,
tash herën e fundit kur kemi qenë në Everest, unë me Mrikën kom punu shumë, bisedojmë vazhdimet për çdo gjë që mund më ballafaqua. Edhe po më pyet një natë kishim nesër me mund gjitë në kampin një, edhe duhet me kalu është një pjesë kumbu Icefall, është pjesa më e rrezikshme që është do thotë vazhdimisht i dëgjon ortesjet tura edhe kollapset e akullnajave. Edhe në atë momente po më pyet Mrika, tha, bab, tha çka po ta merr mendja, tha, si do me veprovu nëse nesër tha më gjan mu diçka. Kjo po më thotë. Dhe tash nuk ishe lehtë për mu me më pyet vajza dhe i thash, Mrejk, nuk është në projekt me ndodhë asgjë, tha jo, sinqerisht, tha po të pys. Dhe tash po i përgjigja, thash këcej mbas teje, bashkë qështu. Tha jo përgjigja, tha se s'pam pëlqen, tha pëse s'pam pëlqen? Tha ja, tha nëse mu më ndodhë diçka, tha ti duhesh më kthy te nana dhe te leka, tha po edhe ndryshe me qenë, kundër ta, tha duhet më kthy, tha ne jam marrë vesh. Dhe është e vërtet që e kemi diskutuar në kjo, normal se kemi diskutuar me familje, po gjithçka mundet me ndodhë, si duhesh me qenë i përgatitur që ndodh kjo, rrëzohesh, e them komen, njoni duhet më kthy, tjetri duhet më, apo kupton? Është mbet. Po më bën përshtypje fotografia, është një moment i ngjitjes, por unë do të ndalesha tek Everesti për sa kohë është realizuar ky sukses. Everesti si Everest i merr diku 2 muaj det për me e realizu, për shkak se do të adaptimi, aklimatizimi i trupit në nalësi të madhe mbidetare për shkak të mungesës të oksigjenit. I merr diku 2 muaj det, ndërsa ngjitja përfundimtare ku fillon prej kampit pas deri në maje, bëhet diku për 10 det ose 7 det. Varet se si koordinohen, domethënë ekipi i jot me ekipet tjera. Po projektin që na e kemi realizu për 7 muaj e gjys, 8 muajve. I kemi bo 6 muajt më të vështira për 8 muaj. Kilimanjaro ka qenë cilën e kemi bo në janar viti 2018, për kur e kemi ngjit Kilimanjaron, projekti Seven Summits nuk ka qenë në plan me u bo. Edhe aty ka fillu, po që që ka. Do të thotë një synim, karshi pasionit dhe rrezikshmërisht. Alpinisti, se për ndërhy, alpinisti i cili ishte ma herët që thatë para këtyre 2 fotografia, është një prej alpinistëve më të mirë që kanë në 10 vitet e fundit që ka vepru po mendoj në alpinizëm, edhe derisa kemi qenë në Everest, ky ka vdek. Ky edhe 2 shokë ti kanë vdek, do thotë kanë vdek në Kanadë, kanë vdek prej ortekut. Do thotë rrezikshmëria më e madhe te alpinisti është orteku. Përveç ngrirjeve, gjithë ato mund të menaxhohen në farë mënyre, mirë po orteku është nuk ke si i ortekut. Është i paparashikshëm çdo sekond. E këta kanë realizuar një majë shumë të vështirë në Kanadë dhe gjatë kthimit është aktivizuar një ortek edhe gjithë tret i kanë vdekur. Do të thonë kanë vdekur. Se s'mund të ikësh orteku është çështje natyrore, sigurisht, krahas edhe rreziqeve tjera të cilat ju tha që janë të paparashikueshme, po që janë të aty për atyshme. Duke ditur rreziqet e mundshme, është pasioni ai që ju shtyen, pasioni për alpinizëm dhe bashkarisht babë e bi duke përkrahur njëri tjetrin dhe duke vënë synimet e mundshme? Pasioni çon gjithka. Gjithka. Herën e pasë, kur kemi qenë në Everest, kur kemi kalu përmes kumbu Icefall, ka qenë, kemi fillu diku 2-3 gjysi natës ka qenë, edhe momentin ku ne kemi kalu një pjesë, nuk e di që ka ndodhë, veç kur është një shtroni, akullnaj shumë e madhe, në momentin ku para 5 minutave na kemi qenë në atë rrugë. Kishë ndodhë 5 minuta ma herët, na kishë mbyt gjithë neve. Edhe na kemi vazhdu dhe pasion, edhe tash jemi kthy në kampin po azmir, po pasioni madh, mu më ka bo që me shku prap, me bo rotacionin në dytë, dhe kom di që mundet me ndodhë prap e njajta gja, dhe kësi heri kom mujt me mra mu, ndështë atë nuk përshtaj heq, po pasioni madh, më ka bo që me shku prap ma lartë. Kështu ka ndodhë dhe me alpinista tjerë cilët. Është e papërshkrueshme që është, unë mendoj pasionit është diçka e brendshme, që tërhek, ato mund ta kuptojnë vetëm ata të cilët janë të pasionuar mbas sporteve ekstreme, do thotë e din që është rrezik, e din gjitha. Pra as rrezikshmëria për cilën ju alpinistët dini e cila mund të ndodhë përgjatë këtyre ngjitjeve, përgjatë këtyre ekspeditave,
rrezikshmëria nuk e mund pasionin në këtë sport? Jo, nuk e mund. Nuk e mund. Shambull, majën e Elbrusit, kër i kemi realizu në Evropë, është maja e parafundit që i kemi realizu. Edhe në Elbrus ka qenë dëshira Amerikës me ullshu me skia prej majës. Edhe të jemi lëshu me skia dhe vazhdimisht kom kalkulu, kom logarit, mas po lëndohem, unë apo kjo dhe dështon gjithçka. Edhe prap se prap, vendosem më lëshu me skia. Edhe kër jem lëshu në fund, kër kem ardhë, unë jem rëzu, edhe kom lëndu, do përthon kom pas qanet miniskusit edhe të ligamentit, edhe në atë moment për njerë kom mendu, thash, dështoj gjithçka. Po fati, vazhdum, i realizume dhe majet tjera, dhe atër kom fillu me i bërtit, sa i heki skijat, se po dështën gjithçka. Do thot, vazhdimisht e kom ditë, më kanë kritiku njështë, më sulshëm me skija, se ke transition projektin, ajo është pasioni, i mund të gjitha kalkulimin. Është një sport i tillë i cili ju tërheqin ndoshta të bëni sprova të ndryshme krahas ngjitjes dhe skijimit në zona të tilla? Krahas ngjitjes, pastaj për të provuar skijimin në ekspedita të tjera dhe është një sport i tillë i cili ju tërheq ndoshta të manovroni me idenë dhe të provoni diçka tjetër? Gjithsesi, Mrika është skiatore shumë e mirë, ka qenë edhe garuse, e suksesshme. Mirë po, edhe në skim është ekstreme, në skim pak unë e kom kontrolën më të madhe, se me pyet Mrikën kjo se cilën maj kishë provu me ullshu me skija. Mirë po, ne po rrezikojmë me alpinizm, tash me rreziku edhe me skim nuk ma ka marrë mendja. Dhe thët, ti bojmë dyat, është e re, ka jetën për para, duhet menaxhohet. Asnjëherë nuk je i kënaqur, në përgjithësi nuk je i kënaqur me çato që jetu e bolla, gjithmonë shkon tu kërku diçka që me sfidu veten më shumë edhe më shumë. Ata njerëz nuk e kanë, te sportet ekstreme normal duhet me qenë guximi, se pa guxim. Edhe ata deri diku ekstremistat ndjenjen e frikës e kanë pak më të vogël, e kanë atë pragun e frikës e kanë shumë më të ulët. Por si mund të menaxhohet guximi karshi këtyre territoreve zotëria Arianit dhe duke ditur këtë rrezikshmërinë me cilën po flasim, realisht ju jeni prind dhe afër keni vajzën, alpinistën më të re, siç u thek edhe në storje, si e menaxhoni këtë pjesë tash ti si prind? Unë thash, si shumica po më thrasin baba i çmendur është, edhe atje më ka njoftë si crazy father. Po, guximin mu ma ka shtu Mrika, se Mrika është qëndrueshme fizikisht, po edhe psikikisht. Dhe thotë, kër e ke qëndrueshmërinë psikike dhe fizike, i menaxhon gjanat krejt pa ndryshe. Edhe qëndrueshmëria psikike luan rol shumë. Për shembull të rastet që përmendi kufomat, ka pas njëri para neve që kur e ka kalu kufomen, ai për njerë është bloku. Dhe thotë është ul, ka fillu me qajt edhe për të maja s'ka pas kurfar knasije. Ka shku në maja, problemi ti ka qenë si me kalu prap kufomen. Dhe thotë, gjitha janë ato cilat ndikojnë. Ka bjeshkatar që i ka kalu, për shembull Triglavin është maja më e lartë në ish Jugosllavi në Sloveni, 30 herë ka kalu për Triglavin, 31 herë, ashtu ju ka paraqita e fobia, edhe s'ka mujt me kalu, apo është bloku 20 minuta, është dashtë njështë me marrë me të mirë, ka dale deri sa e ka kalu ata. Mrika ka qatë të dhunti, edhe është interesant, të kjo është atraktive veç në pjesë të rrezikshme kur hynë, kjo humbë vetën, edhe asë nuk lodhet, asë nuk... Që nuk është mirë, se frika duhet me qenë pjesë. Duhet me pas shokun më të mirë frikën për gjithë kohë. Është shpesh e përmendi ish kryetari i Federatës Bishkatarëve, zotëri Ejub Maxhera, kur ka qenë përkas shumë i madh i Mrikës, kur jemi nisi, ka thonë Mrikë tha me shumë kujdes edhe pa frikë. Dhe të shumë e drejtë, kujdes, pa frikë. Kuptuam që Mrika është e guximshme, edhe ka shi këtyre ngjitjeve që kanë territore më ekstreme për Mrikë. Më intereson që të na tregosh ato përshtypjet e tua, nga se ti jeton në Kosovë, jeton përkatësisht në Pej, dhe nga pjesëmarrja yte në këto ekspedita, suksesi i alpinistja më e re, si trajtohesh realisht dhe si komentohet ky sport në vendin tonë, edhe pse është bërë i njohur, dhe si komentohet nga njerëz të cilët jetojnë gjithku tjetër në botë?
Si vlerësohet kushtimisht? Muj me thonë edhe fatmirësisht edhe fatkeqësisht dy jatë, në Kosovë nuk vlerësohet shumë, po është u vlerësu ma shumë se sa është vlerësu për para. Dhe me thonë njën është edhe mira edhe keqa, në krahasim me vendeve të jashtme. Vendet e jashtme që më karo me taku, jo vetëm alpinista, po dhe me thonë kur kemi shetit edhe më kanë taku me taku njës tjere dhe me nda eksperienca, gjithë ju ka bo përshtypje, ju ka lanë përshtypje shumë të mire dhe ma kanë bo edhe në të mundona me bojt njëjtin sen. Ndërshta nuk me u bo ma i reja, ose po du me mundu të paktin me dojnë natyrë dhe me bo diçka të mirë. E këton ka pas, në më thonë kur ka thonë, nuk pe di asë se pe banë, nuk keni nevoj me shku, ka pas komente negative, po që unë mendoj që vit pas viti njështë kanë me pa që nuk është një gjaj keqe dhe do të me shku me u përkra dhe me shku me u dalë dhe me u flit ma mirë për ta. Komuniteti alpin ndërkombëtar ka konsiderat shumë të madhe ndaj Amerikës. Pse ka konsiderat? Pse i ka befasu mosha e saj, guximi i saj, edhe kjo vjen prej një shteti të ri, me një populat, me një numër të vogël të populatës, edhe gjithë kanë qenë fascinu me ambicjet tona, edhe ambicjen e Amerikës, si çfarë qëllimi i ka qitë vetës për para, dhe shumica atyre bojnë hajgare, thotë, ju po vjen për një shteti 1.700.000 banor, vjen neve në bën konkurencë, apo e kalon në Amerikë që ka me miliona bashkëtarë, apo shtetet tjera zhvilluar. Ka ndiku edhe në promovimin e Kosovës tepër ka ndiku. Pa dyshim, sepse ju keni ngritur edhe flamurin kombëtar dhe atë shtetëror, dhe kjo është shumë me rëndësi për vendin tonë. Pa dyshim edhe për vendin tonë, edhe për Kosovën. Unë do doja t'ju pyes se në mesin e komunitetit alpinist, flas ndërkombëtar dhe botëror, diskutohet për këtë rrezikun e madh? Po, patjetër, vazhdimisht. Kanë bindje të njëjta? Bindje të njëjta, gjithë. Dhe pa dyshim që duke ditur këtë rrezik nuk tërhiqen nga ideja dhe si pasioni e mund rrezikun. Kjo mbetet si moto e juaj. Nuk do t'ju lë të ikni nga studio pa e pyetur Amerikën se si bën përgatitjet, keni ndoshta ndonjë meny ushqimore strikte, apo si përgatitet Amerika për të qenë pastaj edhe e gatshme për të realizuar këto ngjitje që zgjasin me ditë të tëra? Zakonisht, kur jom hi edhe në rrjetet sociale, është që alpinist ndryshëm që bojnë përgatitjet e tëne, se cili ka ushqime, sidomos ndame, që ka me hungër para treningut, pas treningut, proteinat, karbohidratet e gjitha këto i kanë në mënyrë shumë të saktë. Unë për veti jom mundu në mënyrë maksimale me i kombinu ushqimet, për në përgjithësi nuk është që kam qenë ashtu shumë strikte në ushqim, vetëm këta. Kom qenë një person që nëse mu ka hongër diçka dhe nëse nuk ka qenë në listën që du të me hongër gjatë ditës në planën e kom hongër dhe nuk e kom prish, nuk ka pas asgja problem. Edhe mendoj që në këto ngjitje ushqimi ka e lunë një rol të madhë, për mas shumë të i lunë një rol psikika. Dhe në anën tjetër aktivitete fizike, fitnesi apo ecja? Jo, si që thash, ne kryesisht e praktikojmë ecjen me çanta të rënda edhe dhe thot për kardio në bicikletën. Po dhe unë edhe Amerika se preferojmë, se të bërë shumë vrapime. Është pikrisht ajo natyra e cila ju lidh pastaj edhe me pasionin, është vendi i tillë ku ju jetoni? Vendi i tillë, ecjet janë gjata, zakonisht qam në ora në 5 mëngjes, dalim do të gjanë 2 orë, 2 orë gjysë, varsisht kthehemi, pastrohemi, kënë shkojmë shkollë, unë shkojmë punë dhe kryesisht në mëngjes e krymë treningun, edhe mandej pas dite, para ekspeditave, pas dite mund të jetë një trening 3 herë në javë, gjithsesi. Po, ndryshe është me ushtru në natyrë, ndryshe është me ushtru në një sallë të mbyllën. Ka shumë raste kur jemi taku, si për shembull në ekspedita ndryshme vinë njerëz që janë shumë të zhvilluar, të mëdhaj, edhe tash të frigojnë kur ishe, mirë po kur fillojnë me ecë, aty që ndryshmëria aty në komplet psiqike si do, sidomos komplet bjen. Edhe një person që ty duket shumë i madh, në natyrë duket shumë i vogël, se ajo është mësuar me ushtru në palestër, mirë po në palestër vrapon.
e kur dënë me ecë në mal, është krejt diçka tjetër. Është pozita e komës, janë peshat, është pjesësia, gjitha ato të cilat ndikojnë realisht me zonat e tilla të cilat vetëm se rrezikun e kanë më të madh. Dhe kuptohet që pa aktivitet fizik, pa qëndrueshmëri fizike, s'mund të realizohen. Unë prapë mendoj që 60% është qëndrueshmëria psiqike, 40% është qëndrueshmëria, edhe ato dyjet. Qëndrueshmëria psiqike është numër 1 e majet të mëdha. Arritja e synimit Everest, Mrik, çfarë tutje? Çfarë tutje? Për këtë vit besoj që kemi bo mjaftueshëm edhe pak na dohet me ullë edhe me kushtu një pjesë familjes nonës edhe lekas. Po unë edhe babi kemi disa plane për vitin e ardhshëm, cilat jemi tu i diskutua dhe jemi tu i qitë letër, tu e bo programin e mbetet. Mendojmë të realizojmë disa maje në Alpe, dhe thot, edhe pastaj të përgatitemi pak ma tepër edhe Himalajet. Himalaja nëse shkon njerë, Himalaja ta marrin zemën. Uta s'ka faj që... Nuk ka faj. Dhe besoj që nuk do t'jenë të tilla të cilat realisht bartin shumë rrezikshmëri në vete? Bartin rrezikshmërinë, po atë që Everestin, ndoshta mënyra e ngjitjes ose vijave cilat na mendojmë me e bo, mundet me bartë ndoshta pak edhe ma shumë. Dhe një përgatitje më ndryshe? Po. Do me thonë përgatitja du të me qenë 2 herë ma shumë. Unë gjithsesi ju falenderoj shumë që ishit në studio sot dhe na rrëfyet për këtë pjesën e ngjitjeve të cilat pas vetës, pas pasionit, bartin edhe rrezikshmërinë. Padyshim që duke ju dëshiruar shumë sukses, shëndet dhe të kaloni për te rrezikut. Faleminderit, shumë faleminderit. Kënaqësi që ju kishim në studio sot. Shkatarëve, kur ju uran, ju thu fat edhe qiell të kaltër. Ajo që në ndi bërshkatarën vetën mirë. Dhe qiell të kaltër. Fat dhe qiell të kaltër të ju. Faleminderit shumë. Shëndet. Faleminderit. Të nderuar shikues, këtu po e përmbyllim emisionin për sot. Imazh vjen sërish nesër në të njëjtën kohë. Qëndroni me RTK-n.